Edila në qendrën tregtare Concord është plot argëtim dhe oferta. Për prindrit, kjo qendër është një mundësi më shumë për të argëtuar fëmijët në këtë ditë dimri. O Grace, pse nuk më ngren telefonin? S'dua! Po unë do të marr për ty, hënën, qiellin, tokën, arushën e madhe të vogël, rrugën e shumë si të do të bëj një koktejl për ty. Edhe këtë fundjavë, shumë fëmijë u bën pjesë e atmosferës së veçantë që sollën aktorët e serialit televiziv Fresk Fare. Shumë prej fëmijëve takuan dhe personazhin e preferuar. Po ti nëse do të ishe në Fresk Fare, kë rol do të luaje? Të thimin. Të qartin, po! Qëfar personazh do bëje ti? Qëfar do ishe ti në Fresk Fare? Që të isha vajza jo, do të doja që të isha. E dashur e saj? Aha. Që prej hapjes së saj, qendra tregtare Concord gërsheton ofertat konkuruese të dyqaneve me aktivitete argëtuese duke u shndruar në një prej destinacioneve më të frekuentuara.